Thuaj se 5 vjetë pas vrasjes të 82 vjeqarit në vruz Likometaj, policia dhe prokuroria e fjerit kanë arritur të zbardin me prova ligjore, krimin makabër dhe kanë vënë pranga autorin e dyshuar. Policia pas i dokumentoj me prova ligjore gjdoj gjë, arestoj i shtetasin skënder Krasnichi. 23 vjeqari akuzojt se ka vrar me paramendim 82 vjeqarin, që nga të kombante pozicionin e kreut të sindikatës e transportit rrugor në fjerë. Në no vruz Likometa u gjeti vrarë brenda një kontenjeri mbetjesh më 22 nëntorë 2015 në fjerë. Si pas ekspertizës së kohës, a ishte që luar një mdjetër me thik në fytë nga autori i dyshuar Skander Krasnichi. Si pas dëshmive të asaj kohë, autori dyshojt se e vrau 82 veçarin pas e akuzon për nga cmimin e së ëmës. Skander Krasnichi u vunë në pranga pas bulimit të njarjes, mirë po akuzat ndajti u rëzua në gjykat për munges provash.